Po du mi u pytë këshu krejtve në përgjithsi, pse keni vendos me përjashtu El Medinën pej provës tjavës? Po nisim prej kreshnikut, pasi që kreshniku ka qenë zavën zbaba dhe u konë aj që e ka marë fillimish këtë vendim. Pse vendose me përjashtu? Po ardisat që shta edhe ti ma heret, u konë gjavë e ledhsh me mujnë me thonë për mu psikisht, për këta nështa fizikisht, po edhe që se kanë marë ofër zemës shumë. Mujnë me thonë, në thojza, disa për i këtune. Unë El Medinës nuk pata shka mi bo, mo nuk pata zgjedhje tjetër, mo kredita më hupi, shko qdo 5 minuta, thire, nga nej, nga kënej, dhe i mo dhe papu që të datha, dathëm të hecë nga përshpi. Thire, bëni me tepsi, qo krin me qunë, nuk qohët, zdishim shka me bo. Bile, sa e di unë edhe banorve, ju kom thonë, i vetëmi vendim ka metë për me marë qita, për me përjashtu, prej flamurit El Medinën. Në regull kreshtet... A jeni ju për me prejashtu, këmë thonë, po? E di se kanë thonë urdhin e zavën zbabës, baba është që, zavën zbaba është që vendosë. Edhe vendosa, me prejashtu. Që kjo funë? Cilë për banorve kanë qenë pajtimit që me prejashtu El Medinën? Pajtimit vetëm urdhin temë që kanë thonë e zbatojmë. Urnën e zavën zbabës, që atë vendosë zavën zbaba, e zbatojmë urnën. Cilët kanë qenë banorë që kanë qenë kunder për jashtimit El Medinës? Unë e bili kom thonë kërshniku që nuk bën, a pecja peta jo është këto pjesë më ne dhe është barabartë më ne. Ne kom thonë une nuk ke për jashtoj, të jedin vetë atë vetë i zavën zbabën që adush, po mirë nuk ojnë kom thonë. Po du me ditë cili ka qenë qëllimi që keni dashtë me arrit me përjashtimin e saj, përveç se e keni umbe dhe një ekstra kra për me punu, se edini që e keni pas kohën shumë të limitume dhe ka pas shumë pun për më bo. Nuk mund është mi thonë ekstra kra atina kërë okonë të në ditën e gatë në gjumë, saj personi si u që prej gjumit ka orë dhe ka punu, saj di une. Po? Ekstra kra që e kena pas u po edhe promë gjatë natës sa okonë ekstra kra. E kena po edhe sot gjatë ditës sa u konë ekstra kra, e kena po të nditër, gjithë të ditë zotit, e kena po sa u konë ekstra kra, a i përsonë sa na pas ka jep neve krahin, mujnë me thonë. Mujnë mu përgjigjë dhe banurët me rendë, sa na ka jep krahin këj përson, veç sa na ka rështru depresion, na ka qitë në depresion. Depresion na ka po se kur rishë pësë mujnë me thonë të dërgjo. Për hajrë, që i kena po, këti personi, jo. Unë si zavën zbob, jo. Veç kom pas probleme, ofendime, ka u cilë ke vishë qërkit ku mu kap, qka me bo, ofendimet, femën, po jë mashkull, e nuk i du ofendimet. Në qovë se vazhdojmë kështu me ofendime, vishkon situata të kësu. Kështu që, për debate, kom thonë, mirë se vjenë cili donë për i banorve. Cili janë ishë me ofendime, i respektoj reglat, nuk ofendoj.